Kryetari i listës serbe Goran Rakic ka përsëritur kërkesat që sipas tij duhet i plotësojë qeveria e Kosovës në mënyrë që të ndërpriten protestat në veri. Duke folur para gazetarëve, Rakic i ka ndarë kërkesat në dy faza. Faza e parë, sipas tij, është tërheqja e policisë nga komunat e veriut, lirimi i të gjithë arrestuarve nga protestat dhe që kryetarët e zgjedhur shqiptar të mos shkojnë në objektet komunale. Ndërsa faza e dytë, sipas tyre, është tërheqja e njësive speciale nga veriu i Kosovës, formimi asociacioni si dhe ndërprerja e procedurave gjyqësore ndaj të gjithë të dyshuarve, duke përfshirë këtu edhe të arrestuarit e protestës.